Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga kapsllëku duhet të shmangni me patjetër këto ushqime. Konstipacioni është problem shëndetësor që shkaktohet nga lëvizje e kufizuar e zorrëve. Si pas ekspertëve, konstipacioni ndodh kur zorrët vjen në lëvizje më pak se 3 herë në javë, ndërkohë që njeriu duhet të dalë jashtë 2 herë në ditë. Një nga shkaqet kryesore të këtij problemi është ushqyerja. Këtu do të mësoni një listë ushqimeve të cilat shkaktojnë konstipacion. Ushqime që shkaktojnë konstipacion. Një regjim ushqimor që nuk ofron fibër është problematik për sistemin tretës. Ka ushqime të tjera që ofrojnë fibër, por konsumimi i tyre mund të shkaktoj konstipacion. Produktet e bulmetit. Konsumimi i tepëruar i produkteve të bulmetit mund të shkaktoj konstipacion. Qumështi, akullorja, djathi nuk ofrojnë fibër, por kanë sheqerna që treten me vështirësi dhe shkaktojnë fryrje abdominale dhe gazra. Kosi nga ana tjetër është shumë i shëndetshëm sepse është një burim i shkëlqyer probiotikësh. Ushqimet e përpunuara. Ushqimet e përpunuara që mund të gatuhen në mikrovalë dhe të tjera të ngjashme janë të tmeshme për zorrët tuaja. Këto ushqime nuk përmbajnë fibër, por janë të pasura me yndyrna dhe kripë. Alkoli. Pirja afatgjate e alkolit e dehidraton organizmin dhe shkakton konstipacion. Abuzimi me alkolin mund të shkaktojë probleme edhe me pankreasin, fryrje në stomak dhe dhimbje abdominale. Të skuqurat. Të skuqurat e të shpejtat janë të pasura me yndyrë, e cila rrit gjasat e konstipacionit. Ushqimet e skuqura dhe ato me yndyrë treten mjaft me vështirësi dhe lëvizin më ngadal me sistemin tretës. Mishi. Mishi shkakton kaos në zorrën e trash. Njerëzit që hanë shumë mish janë 50% më të prirur të vuajnë nga sëmundjet e zorrës së trash. Rreziku rritet fal mishrave të pasuruar me nitrate si që janë salqiqe dhe salamet. Mishi kuq me yndyrë nga dalson tretjen dhe shkakton konstipacion. Kafeina. Kafeina dehidraton trupin dhe zorra e trash përthith shumë ujë për të lehtësuar tretjen e ushqimeve. Një gjë e tillë e bën jashtëqitjen më të vështirë. Çokolata është një nga ato produkte më specifike që shkakton konstipacion si pasojë kafeinës dhe sheqerit. Sheqeri i përpunuar. Sheqeri është shkaktari i shumë sëmundjeve si diabeti apo sëmundjet e zemrës. Ushqime dhe pijet e pasura me sheqer shkaktojnë inflamacion në zorrë, konstipacion dhe rrisin rrezikun e kancerit të zorrës të trash, suplementet e hekurit dhe kalciumit, vitamina dhe minerale, të cilat, si që janë hekuri apo kalciumi, shkaktojnë konstipacion nëse përdoren pa kriter. Njerëzit duhet të marrin suplemente të tilla vetëm si pas të rekomandimit të mjekut. Përveç suplementeve, njerëzit duhet të tregojnë kujdes edhe me antidepresantët të cilët shkaktojnë konstipacion. Kapsllëku mund të jetë tepër i dhimbshëm, megjithatë, për fat të mirë, ka një zgjidhje 100% natyrale për lirimin e kapsllëkut. Lajmi i mirë se ju mund ta zgjidhni kapsllëkun në mënyrë shumë të lehtë, por së pari le të sqarojmë se çfarë mund të bëj kapsllëku në trupin tuaj. Frymëmarrje e keqe. Së pari kapsllëku mund të shkaktojë frymëmarrje të keqe, sepse krijohen nga mbetje toksike, zorra e trash dhe infeksionet. Personat të cilët vuajnë nga kapsllëku raportojnë se ndjen shumë dhimbje të madhe në zorrë dhe i duhen disa orë për të dalë jashtë. Si rezultat, rektumi shtrihet për tek kufive të saj. Këta persona janë më të prirur për infeksione. Humbja e baktereve të shëndetshme.
Zorrët përmbajnë florën të cilët ndihmojnë me antiimuniteti dhe prodhimin e vitaminave. Kapsllëku zvogëlon përqendrimin e florës duke i bërë personat më të ndjeshëm ndaj infeksionit dhe sëmundjeve. Nga të gjitha llojet e çrregullimeve që u janë ekspozuar, zorrët më së shpeshti është kapsllëku kronik. Shkaktar është mungesa e lëvizjes dhe anulimi i jashtëqitjes. Shërimi i kapsllëkut me ujë të ngrohtë pastroni gjysmë kilogrami, fikë të tharë dhe i lini në 1 litër ujë për të valuar në zjarr të lehtë për 30 minuta. Pasi të ftohet, lëngun ta pini për çdo 2 orë dhe fikun ta konsumoni. Rezultate më të mira japin kur zihen gjysmë kilogrami fikë të tharë dhe gjysmë kilogram kumbulla të thara në 3 litra ujë. E lini të valoj derisa të avullohen 2 litra ujë. Para dhe pas ushqimit pini nga 1 deciliter lëng. Po ashtu konsumoni dhe nga një luk të madhe fikë dhe kumbulla. Pjesën e mbetur të lëngut, fikut dhe kumbullave ta merrni midis shujtave apo gjatë ditës së nesërme. Sasia e përbërësve mund të jetë më e vogël apo më e madhe, varësisht nga fakti se sa të sëmur jeni. Është më rëndësishme që të hani sa më shumë moll dhe kumbulla të freskëta. Gjatë shërimit të kapsllëkut, shujta duhet të jenë më të vogla, por më të shpeshta. Hiqni dorë nga të gjitha llojet e lodhjeve fizike dhe psikike dhe qëndroni sa më shumë në një ambient të hapur. E kishit menduar ndonjëherë që nëpërmjet jashtëqitjes mund të humbisni peshë dhe t'i bëni zorrës të trash një nder të madh? Mund të mendoni se kjo fjali është qesharake, por është krejt e kundërta. Pasi pastrimi i zorrës së trash është një mënyrë e shkëlqyer për të humbur peshë, por edhe për të përmirësuar florën bakteriale të zorrëve. Për të mbajtur zorrën e trash të pastër nga toksinat dhe për të lehtësuar problemet e tretjes, nevojitet një detoksifikim i saj, që fare lehtë mund të bëhet edhe në shtëpi. Mjafton të pini këtë lëng detoksifikues. Përbërësit janë një e dyta filxhan çaj me lëng molle, 2 luk gjelle lëng limoni, 1 luk çaj gjengjefil, 1 e dyta luk çaj krip dhe 1 e dyta filxhan çaj ujë të nxehtë. Hidheni ujë në një enë dhe vendoseni në zjarr të vloj. Largojeni më pas nga zjarri dhe hidheni në një gotë. Shtoni në të kripën dhe përzieni. Më pas hidhni lëngun e mollës, gjengjefilin dhe lëngun e mollës përzieni mirë me të gjithë përbërësit e tjerë. Përdoreni këtë pije 3 herë në ditë, në mëngjes me stomak bosh, në mesditë para vaktit të ngrënjes dhe sërish në mesditë, pasi ka kaluar pak nga koha që keni marrë dozën e dytë. Diqeni këtë trajtim 1-2 herë në muaj dhe do të habiteni me rezultatet. Të qenit kaps mund të jetë shumë e pakëndshme, dhe ndërsa mund të jetë shgënjyese dhe e dhimbshme, mund të ndodhë thjesht sepse nuk po hani sa duhet fibra ose jeni të dehidratuar. Në këtë rast, gjithçka që duhet të bëni për të rikthyer zorrët në funksionin e tyre është të rregulloni pak dietën tuaj. Pini çaj me limon dhe mjalt. Bëni një çaj duke shtuar ujë, mjalt dhe limon. Mjalti është një laksativ dhe gjithashtu ndihmon për të zvogëluar thartirën e shkaktuar nga limoni. Limoni vepron si një stimulues natyral për sistemin e tretjes dhe ndihmon në largimin e toksinave nga trupi. Pini shumë ujë. Burra duhet të pinë të paktën 3.7 litra dhe gratë 2.7 litra ujë në ditë. Kjo sepse jashtëqitja e fortë dhe e thatë është shkaku më i zakonshëm i kapsllëkut dhe pirja mjaftueshme ujë do të mbajë trupin të hidratuar siç duhet dhe do ta bëjë të lehtë kalimin e jashtëqitjes. Përfshini Kosi në dietën tuaj, edhe pse këshillohet të qëndroni larg produkteve të qumështit nëse vuani nga kapsllëku, Kosi është një përjashtim. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.